Numërusi i parë në zgjedhjet e 23 qershorit tregoi sot se është gati të bëjë gjithçka për të marrë në mbrojtje shefat e tij, Sajmir Tahiri dhe Edi Rama, duke marrë mi vete përgjegjësinë për një prej skandaleve më të mëdha të policisë, që është fsheja e kërkesës Interpol Bruxellit për deputetin Froku. Por kjo është një përpjekje e dëshpëruar. Gjithkush e di, çdo qytetar i vendit e di, që për kërkesën e Interpol Bruxellit ka pasur dieni ministri i brendshëm, ka pasur dieni kryeministri. Atyre madje u ka leverdisur kjo kërkesë dhe kanë shfrytzuar për të kapur dëshmitarin kyç Mark Froku për ta përdorur sipas interesit tyre në procesin hetimor ndaj Ilir Metës, i akuzuar për porositjen e vrasjes dy deputetëve. Fsheja e kërkesës Interpol Bruxellit nuk mund të bëhej pa urdhrin e Sajmir Tahirit dhe Edi Ramës. Ata janë përgjegjësit e vërtet, autorët e vërtet të këtij akti të rënd në kundërshtim me ligjin. Ky skandal i padëgjuar më parë ka dëmtuar policinë, shtetin, demokracinë dhe imazhin e vendit tonë. Vetëm transparenca e plot, llogaridhënia e plot, përgjegjësia e plot e Edi Ramës dhe Sajmir Tahirit është përgjigja e duhur ndaj kësaj situate pa precedent. I pari që duhet t'i jap dorëheqjen sot është Sajmir Tahirit.